Shëntori i ditës Më një zetë të këti muaj festojmë, kujtimin e 24 shëntorve murgjën nga Manastiri Shënsavës në Jerusalem të cilë të vranë nga paganët e Etiopis në vitin 614. Kujtimin ati Toni Kita për shkop në qytet në vitin i tazi së vogër në shekullin e nëndë, kujtimin e dëshmorve gra Aleksandria, Klaudia, Efrasia, Matrona, Juliana, Theodosia ose Theodora dhe Efimia të cilat të martirisuan dërmjet viteve 284-305. Kujtimin e dëshmorit Rodjano i cilin baro jetën me shpatë, kujtimin e dëshmorit Akila, kryetari i qytetit të tij, i cili mbaroi jetën me shpatë, kujtimin e dëshmorit Lolio, i cili mbaroi jetën duke u rrahur me grushta, kujtimin e dëshmorit Emanueli, i cili dhe ky mbaroi jetën me shpatë, kujtimin e Oshenait e Frosini nga manastiri i fjetës së Shën Maris në Novgorod, Rusis, në vitin 1612, dhe kujtimin e dëshmorit të ri Mironit nga Iraklio i shullit kreta i cili u martirizua militar në qaf në vitin 1793 me ndërmitimet e shenjtorëve të Tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Martini i Dumas. Shënë lindi dhe jetoj në shekullin e gjasht pas krishtit, ishte me origin nga krahina e fashme i e panonis. Aqë shumë kishe përparua në titurin e asaj kohë sa në një e ti si shën Grigorit të turit, ja kalon shumë të gjithë djetarve të shekullit të ti. Aji jo vetëm që kishte një të më dha, në të gjitha shkencat e kohës së tij, por gjithashtu kishte ndezur në shpirt një devotshmëri dhe dashuri të madhe për Krishtin. I ndezur nga zjarri i ndërmori një udhtim në vendet e shenjta të Palestinës, pastaj shkoi në Galile ku Suede, të cilët ishin infektuar nga herezia ariane, kishin vendosur sundimin e tyre. Mbreti i tyre, Teodorimi, ishte i sëmurë nga lebra, Martini arriti të shëronte nga kjo sëmundje rëndë me ndërmitimin e një shenti tjetëri i lirë Shën Martini të Turit. I mrekulluar pran nga shenjtëria e Martinit dhe nga qartësia e predikimeve të tij, mbreti u kthye në besimin e vërtet, Dhe jo vetëm mbreti, por e gjithë ajo pjesë e Spanjës u kthye në besimin ortodoks. Martini, si një apostull i vërtet i Krishtit, shkonte kudo duke përhapur ungjillin dhe besimin e drejtë. Përveç kësaj, ai themeloi shumë manastire, ndër të cilët Më kryesori ishte ai Dumas, pra qytetit të Bragës, i cili ndodhet sot në Portugali. Vetë shenjti e drejtonte këtë manastir, duke parë zellin urtësin, diturinë dhe shenjtërinë e Martinit, episkopët e zonës vendosën ta dorëzonin episkop. Kështu në vitin 567 Martini u dorëzua episkop. Mbreti Suedve donte që ai të ishte episkop i oborit mbretëror, prandaj dhe një autori vjetër e quen episkop të familjes mbretërore. Por, ndonë se u bepiskop a i vazhdoj të jeton në të një të mënyrë si kur ishte murgi thjeshtë. Gjithmo në lutje dhe agjerim, Martini i shenjë i drejtonte klerikët e ti me një drejtësi dhe urtës i vinore. Fama e ti u për apë kudo dhe shumë njërës shkonin të kështiloshin me të. Pastaj, ata e zjodhen në fronin e pragës e cila ishte Mitropolia e Gjithë Galcis. Nga bashkë kosit, a i shikoj si jenë nga ndricuesit më të mdhenjë të kishës së Spanjës dhe jenë nga pelat e jetës murgjërore. Fortunato i cili i kushtoj këti shenti, vargjet e parat e libri të ti të pest, në thotë sa i kishe trasheguar së bashku me emrin edhe meritat e shën Martinit të turit. Këta dy lirë të i quajtur të dy Martin, ishin mbushja e tërmurgjëri së Europës përndimore. Shenjti ynë i Shërbeu Kishës jo vetëm me virtutet e tij, por edhe me shkrimet. Shkrimet e tij drejtohen Nitigios episkopit të Lugos. Ato janë të titulluar për mbledhi e 80 të kanoneve dhe janë darë në dy pjesë, e para i drejtojt i piskopve dhe klerikve, ndërsa e dyta laikve. Mironi martir i ri. Mironi u lindë në qytetin Irakleo të ishullit e kretës rrethë viteve 1770-1775 prej prindërve të drejtë dhe shumë fisnik. Që i vokëli ishte i padjaldësuar, i dlirë, te e primenqur dhe me një bukuri mahnitse. Ushtronë të profesionin e roba qepsit në punishtën e vetë, ku banorët, Muhammedan vini të ka i se u përqende shoqëri e ti, Kjo gjati nuk i përqente, ndaj u shëndron të indiferen. Me që ata ndjen zili për paracitin e ti, thjeshtësin dhe urtësin, ju vun për ta islamizuar. Kështu në zitë një djalosh turk për të shpifur, se gjoja i kishte abuzuar ndaj ti. Me njëre pa ditën të gjukatësi i shëriatit duke shpifur pra, se a i kishte marrë guzimin dhe kishte përdunuar një turk të mitur. Por a i kundështoj, bindë shumë akuzën, por horrat, Në gurmonin të ngritur në këm duke thirur, ose të tëron të besë, ose të vdiste. Të një të gjë i propozoj edhe një qëkatësi, por vendosë mëria e ti i mbiul i gojën, urdëroj të arrihni me shkompini dhe të burgosin. Në një të të dyti i propozuan ose e vdekje të dhimshme dhe pështërruese, ose ndere dhe dhurata. Nga qëndrimi ti vare se ciren nga të dyja do të zhjithte. I thanë, që t'i vinte keq për lulen e tij të rinis. Ai u tha se nuk e shiste besimin e tij dhe më pas u dënua. Duke çuar për ekzekutim jashtë qytetit, të kriteret që takonte, ashtu si dhe martirëve të tij të rinj, u thoshte. Më o ovllëzër dhe perendia ju ndjehte juve. Kërkoi leje dhe shkoi tek i ati Dhimitri që e ndiqte duke vajtuar. I puthi këmbët dhe duart, i mori uratën dhe e ngushëlloi duke thënë se po e vristin padrejsisht. Pastaj ju drejtua që duke o thënë që ta varnin. Natën, rojat muslimat të portës së qytetit pa një dritë qelore të eklipsa një varur dhe patën burërin ta përhapin këtë gjë. Jehona u prapë shpet dhe mori dhenë për deri sa e përfshiu shën një kodhim a gjoritin në martirologjin e ri që qarkulloj në vitin 1799 pra vetëm 6 vjetë pas martirizimit të ti Në vitin 1793, djali turk që mashtroi Gjeti një vdekje të frikshme në vitin 1821. Përsa i përket emrit Miron, do thot ai që mban er miro.